Ka se dora, bde, ke bërë qikë si femën, bde. Je e bukur, je e mirë, e ke trupin e mirë, po tani u nola, bde. Tash E pse tradhtoj, qysh tradhtoj? Është me një tjetër të ecë, ai kish parë ma shumë sot, ma pasonik, tani më tradhtoj, tha s'po du me nejt me ty edhe. Për para. Jemi për emisioni 05. Apo na tregon ai sa na histori një jetë që të ka ndodhur diçka që e mban mend. Po i pëlqen qikat e vërezojt më shumë, të bora, të gota që të siguron. Bjondina, zeshkone, brune, zeza, a shumë ka ndodhë shumë, a bede. Po, jam duke shumë me një smoratu me to për jetë, seriozisht. Ti po don me gjetë një femën, a e ke gjetë hala, ke fol me najkën që ke menu që ke me kanë me ta? Vallaj shumë po më lucin, po s'pe di ta cilën ta gjoj. Tani, inshallah të Zoti, ratuna me to. A je kon lidhje kështu najherë që ke menu që sot ka zgjatë lidhja? Një vjet e gjysë. Një vjet e gjysë. E pse u ndat? Danëm se më tradhtoj. Tradhtoj, pse tradhtoj, qysh tradhtoj? Po është me një tjetër të ecë, ai kish parë ma shumë sot, ma pasonik, tani më tradhtoj, tha s'po du me nejt me ty edhe. Për para. E qysh reagove ti, çka i tha? Reagoj, tha qysh të nëse kom prita, vede. Tani, e tha ja, i ka pare ma shumë se në ene, tani tha shkena mundo se në ene, edhe qëto, tha ani përshke me ato. Alo shmi, thash. E tash a janë ata hala bashkë? Po jam bashkë, jam i shë udhë qyteta, jam kesh, menoj që a bede pengu se në i sen e pjedho momentin me këqyra në i sen. A ka tentu ajo çika najherë me të shënu ose me të thanë ty më falë se kom gabu ose diçka tjetër? Thonë dy tre herë, po s'ja folën, në më ka tradhtu tash shumë e po. A e kanë ditë familjet juve që jeni dy në lidhje? I kom pas thonë, po familja me ka ditë. Më kallzu familjes do me thonë, po e ka menu që ishte hori, po s'dol. S'dol. A ja kishe falë nëse ish kthy prapa ajo çika dhe me thonë më falë? Ja, ja, shans, tradhtin s'un e foli, he, qe, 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 qe. E që tash, a je tu folë me najkën tjetër që me harru atë çikën? Ja, tash jo, që po më luzë, kallzu një, po alo, tash disa dëgjoj. Ai çikë thoj, s'po di. E qysh je pas njoftu me to, apo më kallzo ma gjënësisht se po më doket. Qytetit, ja kom pas lyp snapin, tash po më pëlqen, tash. Na i këta, di më kallzu pa burra, vede vetë, normal, burri i burrë. Tha po more, më ka pas ish një fort, po më ashtu mas por, tash, shka mi po. E ke njofti atë djalin najherë ose atë ka thonë që e kom shok, a diçka direkt veç e ke para se në rrugë. Ja, ja, se kom një vetë djalin, hiq. Veç e kom pa, një të kalu me to, kështu si një ftyrë njëfshme, a vede, pas, A e përjetove rëndë ndarjen? Shka me po. Qysh u kthjelle tani, qysh e more prapë veten? Inshallah në i kush nuk, si ndodhë, siguron se mos vetë. Po e përjetova rëndë, tash, ndorja vden sa një kesh, tash, e ku mu personi i që kom doshta, veden me gjithë zemër, pa hile, pa kurgjo. Ajo më ka dëshmu një herë, aty fort pa hile, pa kurgjo, pa interes, tash e prishi pore, tash, a je dy udhën e ve. I bëjt fola, që se më she. Apo mendon që krejt çiftet në ditë sotit janë të u prish për shkak të parave? Se krejt po ndodhin si tradhti. 90% po. Tash, ko në një rrallë të s'prishë, po ma shumë po. Në këshyrin pore, lekin, interesin. E dashnia se për... A vëdim me lek me pore, a qështu? Kur të dojsh dikanë do me zemër. Po janë prish, janë prish ma shumë janë prish. E qysh i shkon femna jote ideale? 1,90, ishte. Ah, ti po dojshe femnën e gjatë, a? Bjonde a zeshkane? Ja, vallai tash qëlla qëllon, qysh qëllon. E nëse nuk i shkon shqiptare, a e kishe pranu? Po i kishe pranu ish një ditë me donë me to, ish ma shumë. Se na shqiptarët ma shumë jena të shkurta. Po, po lidhen ma shumë heqje. Ja, më të po si ka që dora, bde, ke pëlqy kështu si femën, a bde? Je e bukur, je e mirë, e ke trupin e mirë, po tani u nola, bde. Tash mos tani. Faleminderit për intervistën. Shumë mirë, faleminderit. Tash ta.